Me vlani rikthehet sërish në program, le të shpresojmë se xhaketa me xixa do t'i sjell fat. Pas ditën e sotme, pas anës në studion e emisionit të dashurisë, është rikthyer sërish me vlani. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Çdo gjë ka nisur me batuta me Arian Konomin, i cili ka treguar se ka pyetur her pas here për vajzat në studio. Me vlani i pas ndarjes nga Lediana, duket se ka ardhur sërish të krijojë një njohje të re. Le të shpresojmë që xhaketa me xixa do t'i sjell fat.